Dhomën e kam n'kat tretë. Një. Unë jetoj me 13 veta, 18 vetë, shko dhe ati unë e tjerë. I të jetojmë bashkë me kopshtin Njollza, bashkë edhe me qendrën shëndetësore numër 3, edhe dyshi bashkë, dyshi bashkë, qendra numër 3, edhe dyshi bashkë, edhe një të më kanë arrestu, jo më kanë arrestu, më kanë prish imazhin, më kanë marrë qenin, njëkohësisht se këtu jena të përbashkët. Unë për zotin e madh nuk di kujt m'ju drejtu, se këtu s'paska shtet, këtu vetëm hap, hapo tokë e foto. Na lani me punë tonë, terezi tonë, këtu jena me gjaksur, këtu jena me sëmurë menor, këtu jena me kopsht, me beba, me familjar, këtu jena me shumë halle probleme tona, masani, doni me na arrestu për qa, për me marrë, mirë se më arrestoni, më merr një qenin, masani edhe arrestoni, që mu, kja kua për ndryshim, kapni më bërë, merroni me gjona tjera.